Gilmando Dani, 47 vjeç, mbeti I vdekur pas ditën e të martës në një atentat mafioz. Një ndër njerëzit e cilësuar si eksponentët më të lartë të krimit në kryeqytetin e Shqipërisë, krahu I djathtë I Emiliano Shullazit, grupi që deri një dekadë më parë ishte kthyer në tmerrin e bizneseve të Tiranës, u ekzekutua sapo shkeli tokën shqiptare. Ndoshta, të tillë e ka konsideruar edhe 47 vjeçari, duke mos menduar se do të gjente vdekje në rrugën hyrëse dalëse të aeroportit. Pas daljes nga burg në tetor 2024 dhe shlyerjes së vinimit 12 vjeçar për shantazhe e gjobvënie ndaj biznesmenit Ylvi Beqa, Gilmando Dani kishte pësuar një ndryshim drastik në pamje. Djali shtatlart dhe I imët që mediat e kishin fiksuar disa herë në gjyqin e grupit Shullazi krah Emilianos nuk njihej. Dukshëm më I shëndetshëm dhe me flokët e rënë, 47 vjeçari kishte marrë drejtimin e grupit dhe paralelisht po përpiqej të ndërtonte një jetë të re. Siç raportohet, ishte fejuar me një arkitekte dhe mbante një profil të ulët publik. Nuk mund të thuhet me siguri nëse I tillë ishte edhe për policinë e shtetit, ama pak por I sigurt është fakti se për shofer kishte një punonjës të agjencisë mbikëqyrjes policore, institucioni që kontrollon policinë. Fotografia e fundit e tij I përket periudhës kur është liruar nga qelia dhe ka vendosur të aplikojë për pasaportë biometrike, pra në vitin 2024, ndërsa pamjet e fundit në internet e tregojnë viktimën e atentatit të sotëm krah Emiliano Shullazit në gjyqin Maraton kundër grupit në 2015.